Sikur jeni. Ti nike po çfar? Smafuti gjithë. Këta un po pres që po më përçafon ta smafute. Por si s'po mblot as mirëmëngjes me as kisha po. Se kam mendues as mirëmëngjes do të ndush. Kush të po thot ky për ty? Unë. Ke kon, unë që t'gallzoj. Unë. Ti je kur? Si para vore. Ti ta hos zemrën, a? Kalove si para vore. Po zonë rrah çofa ti fjetë. Ti ta hos zemrën, vjen dorën. Hajde mo, nuk kam rregull. Ta zav. Okej, nuk. Të dua. Kam zemrën. Po me thënë drejtën ca njerëz është më i dashur. Ata ndrejti ditën ato. Po mos marr ditën. Po. Po ti do ta vinë mos nuk vjen. Po, um kalum të ruç kë muzikë. Bravo ben. Boda Kjello të lutem blau i madh. Sa më lidhë në mund. Cardi B, Boda Kjello. Muzika, muzika. Oh. Klar ka vë. Po ja i budo lo vlon ke çaba. Sa këto muzika i la hipun, dhe tash ngove as ka ke. Sa deri tash këto ngu i la hija çao puna. Po se për mend të zim desh. Jam desh. E baba. Sa më seron. Na vend. Ju doni për muzikë problem. Na vend noizen. Na kishin.